na ke emocionua edhe neve juve. Ti je një lojtare shumë e fort, edhe dim që kjo eksperiencë për ty është e re. Po ti duhesh mu bue fort edhe me i shku deri në fund kësaj rruge që ti e ke nisë. Shpresoj që po, unë nuk jam tip që dorëzohem, po... E dim që nuk je tip që dorëzohesh. Para familjes jam shumë e dobët gjithmonë. Ju vjat pëlqej për kraja që e more nga motra? Më fal? A të pëlqej për kraja që e more nga motra? Është absolutisht një fort shumë e madhe që sa po e mora. Edhe faleminderit shumë. Shumë faleminderit nga ju që më mësuat këtë mesazh, këtë përkrahje. Ju vjat kam mjaftu kjo letër. Është, si që thash, është një forcë shumë e madhe, po normal që nuk më mjafton, sepse më mungojnë shumë edhe figurat e tyre. Juve, na kemi edhe diçka tjetër për ty. Kemi një mesazh tjetër për ty, kështu që e shohim bashkë në ekran. Okej. Okay. Përshëndetje Juvi, ndodhemi tek dhoma e Clarku, dhoma e preferuar e jotja. Kur ishe këtu, te se t'ja lexoje prava dhe vje çuni në gjumë me këtë libër. Clarku ti mungon shumë dhe po lexon vetëm. E di mirë do me thënë një kësaj fotoje. Të ndihim në çdo sekundë. Të duam shumë. Pa fund. Jemi shumë krenare për ty. Dalozi në lepurosin bas. Ujeta ime. Shumë urime për ty. Shumë urime për ty. Shumë urime për tezën. Shumë urime për ty. Të duam. Shumë. Tëftojmë të ullash. Ardisa. Juve. Kanë pa në video. Në dritën e syve të mi shpirtin tim. Forcën time më të madhe, pikën time më të dobët edhe më të fortë. Kush është Juve? Nipi im, ai që sapo pa Wesley Clark. Nuk e di, nuk besoj të kenë ndjerë këtë emocion kurrë. Si po ndihesh Juve, mas kësaj surpriza? Jam super lumtur dhe super mirë. E kisha shumë të nevojshme këtë. Shumë faleminderit. Juve, çka kimi thoni i pet? I them që e du më shumë se çdo gjë në këtë botë, më shumë se veten, më shumë se këtë do, edhe për mua është nuk e di një mrekulli që ma ka dhënë Zoti edhe një fort që unë e kam vetvete gjithmonë për çdo gjë që unë bëj, për çdo hap që unë hedh, edhe për çdo gjë që unë du të arrij vetëm për atë, një forcë të paparë, nuk e di, është një ndjenjë pa përshkrueshme Ardisa. Nuk gjej fjalë, domethënë ta përshkruaj atë ndjenjë që unë kam për nipin tim. E po ai kërcnimi që e pa të shkru me një pyet në majic, mos mi prek faqet se janë të teze Juvet. Është një dhurat që unë ja kam bërë para se të hyja këtu. Edhe ja kam dediku vetës në që duat shumë, thashtë ta përshqi pak vetën në shkrim. Dhe se faqet, do më thënë, ja kam këshu fiksim.
E di që i dhëmbim pak, po unë ja kafshoj gjithmonë. Mirë, Juvi, ki diçka tjetër me shtu për fond? Më keni dhënë një mesazh super të mirë, më keni dhënë një forcë shumë të madhe me këto që më keni përcjell. Po. Falenderoj shumë familjen time për mbështetjen. Ju falenderoj juve si produksion një ditë mrekullueshëm. Vetëm ju dini të bëni surpriza të tilla, ju dua shumë. Mirë Juve. Falenderoj shumë për emocionet që na ke dhuruar. Falenderoj edhe të gjithë familjarët e tu. Edhe mundoh me shiju sa më shumë këtë eksperiencë. Faleminderit. Ju ta marr letrën me vete? Mundesh me marr letrën edhe të ftoj me ardhmën e ditës.